Nuk besoj që shkon për te mundësive tona. Në qofse nuk kemi burime tona njerëzore, le t'i blejmë ato burime njerëzore në përmjet strukturave, qofshin edhe private, të specializuara në këtë fushë. Pra në qofse shtetet, që janë pa dyshim më të fuqishme se ne, por janë edhe partner me ne, pa shtetet e bashkuarat Amerikës përballojnë sulme më gjatë më të rënda se kaq. Izraeli përballon sulme edhe më të rënda se kaq, por edhe shtetet të tjera. Çfarë na gjen ne që kur është aksesuar sistemi jon në maj të 2021-shit, mos marrim masa fare gjerin korrik 2022-shit, edhe ministrat tanë t'i kalojnë, apo drejtorat tanë t'i kalojnë nga, le të themi, baza e komunikimit me email, t'i kalojnë ke hotmailat e ke gmailat e këto, që nuk e kanë edhe fort mirë atë masën e ruajtjes. Pra, ky është keq menaxhim, pavarësisht se edhe mbas një mirë menaxhimi, goxha të përkryer, goxha të organizuar, prap elementi kriminal mund Mund të të jetë ishte gjeni evituar edhe kjo mund të ngjarje që pas korrikut, kur kishim, më themi, sulmi ndaj Elbenjas me burime njerëzore mbase të marra nga vendet e tjera që janë ekspertë të fushës kibernetike? kam përshtypjen, dhe po them përshtypjen, që mund të ishin marrë masa më determinante, më të vendosura. Kryeministri në deklaratat e tij pretendon që efektet e sulmit janë minimizuar, kurse unë që nuk e kam detyrimin për të bërë propagandë qeveritare në media, them që pse ndodhi dhe pse zgjati kaq shumë dhe pse na japin edhe pamje nga kamerat e policisë tonë në pikat e kalimit kufitar. Për këto janë gjëra të rënda, të cilat nuk duhet t'i kaloj thjesht me një pëlhurë qeveritare. Janë shqetësim sepse kur vjen një kërcënim i tillë dhe kur vjen një goditje e tillë, nuk na pyet më se cilin krah politik qeveritar ose jo qeveritar ne vendbajmë. Na lëndon të gjithëve dhe na e ka cënuar, besoj unë, sigurinë tonë dhe të dhënat tona në një masë që një pjesë e tyre mund të jenë të pariparueshme, parekuperueshme në dënimin, dëmtimin që është bërë.